Për 4 net me radhë, Pallati i Kongreseve, i cili është kthyer në një simbol të kulturës muzikore, u shëndrua në qendrën e vëmendjes ku artistë shumë u ngjitën në skenën e tij për të interpretuar live me orkestrën e radio-televizionit shqiptar. Në edicionin e 62 të këngës këtë vit, një nga prezantuesit që kalon mbresa tek publiku ishte balerini i njohur Kledi Kadiu. Ai bëri një paraqitje të shkëlqyer gjatë netëve të festivalit. Në një status në rrjetet sociale, Kledi tregon emocionet që përjetoi me drejtimin e festivalit të 62. Festivali 62 jo vetëm i parrushëm, por shumë i dashur me publikun Ardashës. Faleminderit nga zemra për mbështetjen tuaj të gjerë. Festivali i 62 i këngës u mbajt në datat 19, 20, 21 dhe 22 dhjetor.